Kryeqyteti po I nënshtrohet çdo ditë më shumë betonizimit. Pa u konsultuar paraprakisht me qytetarët, Bashkia e Tiranës ka marrë një vendim që parashikon ndërtimin e parkingjeve nëntokësore në 10 hapësira të gjelbra, ku së fundmi listës I shtuar edhe Parku Rinia. Për këtë arsye, aktivistë të shoqërisë civile, qytetarë dhe ambientalistë nën moton mbroj qytetin, kundërshtojnë vendimin e Bashkisë së Tiranës, I cili sipas tyre po kërkon të zhduk çdo metër katror të gjelbër në kryeqytet. Analisti Fatos Lubonja e cilësoi këtë iniciativë të bashkisë një akt të korrupsionit dhe arrogancës qeveritare, të lidhur ngushtë me interesat e biznesmenëve. Kjo që po ndodh ka tre fjalë që e përmbledhin: ignorancë, arrogancë edhe korrupsion. Sot duhet fillonin politika që supozojmë makinat të ndalonin tek Shqiponia dhe njerëzit hynin këtu me transport urban dhe jo të sjellësh gjithë makinat në qendër siç duan këta. Po pse duan këta këtë? Këta nuk e duan për qytetarët, këta e duan për Beson e Tajvanit dhe shokët e tij, kupton? Që të marrin para dhe të ndajnë parat me Beson e Tajvanit. Prandaj ky është dhe korrupsioni pra, që kanë. Kuptoni? Dhe jo vetëm me Beson, por edhe me të tjerë. Dhe duan dhe për pushtetin dhe janë arrogant, sigurisht se janë arrogant sepse vendosin në këtë mënyrë jashtë ligjeve, siç e përmendja ideale, jashtë konventës Arusit, jashtë konsultimit me shoqërinë, me qytetarët. Shoh heshtjen e opozitës në përgjithësi, që është e përfshirë në këtë lloj interesit përbashkët me oligarkinë me të cilët kanë ndarë parat. Tani edhe pushtetin, shoh përsëri një lloj shqetësimi të pakët nga komuniteti I gazetarëve, nga mediat, nga shoqëria civile në tërësi, sepse janë shumica të blerë. Pra kemi një situatë dramatike në përgjithësi ku po veprohet dhe nuk po diën se ku po na çojnë këta njerëz aventurier të babzitur edhe të korruptuar. Aktivisti për mbrojtjen e mjedisit Ervin Goci tregoi edhe zonat në të cilat parashikohet të ndërtohen parkingjet nëntokësore. Ndërsa sipas aktivistes Brisida Gjikondi, vendimi I bashkisë është një qasje mafioze në raport me qytetarët e Tiranës. Zona e mbas busit Ismail Qemalit, që aty ka me 10 rapem, do bëhet parking. Te vëllezit Frashi bëhet parking. Tek Lulishe pas kryeministrisë bëhet parking. Praktikisht janë 11 projekte, 8 nga të cilat janë 78 nga të cilat janë lulishte. Tani unë fal, ne dimë që është qyteti më I ndotur I Evropës, ka absolutisht asnjë hapësirë, asnjë gjë. Si mundet që këto hapësira ti kthejmë parkingjet nëntokësore? Kujtoj këtu se këto janë të gjithë veprat mëdhaja betoni me 4 kate nën tokë. Pra, ta harroj njëri se ajo tokë do jetë më tokë organike e butë që do japi ndëj fije oksigen të qytetit. Unë jam e bindur që mbrapa këtyre vendimarrjeve politike ka qasje mafioze. Ka qasje mafioze pasi mjafton të lexoni vendimet e Këshillit Bashkiak të datës 30, do shikoni që janë 13 parkingje, ku ka vetëm 13 lulishte në Tiranë, në çdo lulishte do ketë parking ndotoksor, ku rastësisht aty afër ka kazino dhe ato makina dihet që janë në shërbim të personave që do luajnë kazino, ku rastësisht parkingjet çuditërisht do jenë edhe për personat që duan të makinën për ta shitur, do jenë edhe vës strehime afatgjata të shitblerjeve të makinave. Por dhe fundit më e trishta për këtë vend është që ky vend në vend të shkojë drejt mjedisit mbjelljes së pemëve vazhdon të mbjell beton. Dhe në rast se bashkia kishte vendosur ta shqepte tokën e Tiranës, ta shqepte për të bërë një metro funksionale për Tiranën, jo ta shqepte për të mbjell mafjen e saj nëntokësore. Nga ana e tyre, ambientalistët vunë në dukje pasojat që po sjell në shëndetin e qytetarëve betonizimi I kryeqytetit. Thanë që këta të uruar të bashkisë apo të mallkuar menduan që t'i ofrojnë këtyre qytetarëve 7 parkinge nëntokësore, të cilat nuk kanë mundësi t'i gjejnë vend në qendër të Tiranës. Sepse ato janë një kombinat nëntokësor, ndryshe nga kombinatet si përfajsor, që o gjakun e kanë 200 metra në një volum majri shumë të math, këto e kanë o gjakun
nën këmbët tona, apo në larsin e jetës tonë, të fëmijëve, apo të larsis tonë. E dini që më thënë, një parking në Toksor, ku e gjithë Europa i largohen nga qendra drejt periferive, nësa neve Anapulla, të fundit, të pak konsultuar me publiku që nuk y fare në negociat për gjëra që shkelin shëndetin publik. Unë vetë jam banor i Shallvareve në ambientin mbrapa dhe jam rritur që Kalama në këta ambient është obori mbrapëm i shtëpisë time, po sot është obori mbrapëm i gjithë Tiranës dhe i gjithë Shqipërisë. Nuk ka qytet në Europë dhe kudo që në mes të qytetit të prishet një park. Kjo është e papranueshme dhe besoj se Këshilli Bashkiak do rimblidhe ta analizoj këtë çështje, ndryshe do të përballet një reagim qytetar tet masiv. Aktivistët theksuan se nëse bashkia nuk të rishet nga vendimi i saj, ata do të përshkallëzojnë protestat në mbrojtje të hapësirave të gjelbra.